Vendimi të dhomës kombëtare të avokatëve për bojkotimin e seancave gjyqësore është bashkuar dhe dhoma e avokatëve të Lezhës. Sot do të kryeshin 47 procese gjyqësore, por avokatët marrin pjesë vetëm në seancat me masa sigurie. Avokatët deklaruan se vendimi për ndryshimin e hartës së re gjyqësore penalizon jo vetëm avokatët, por edhe qytetarët. Të shpresojmë që kjo vendimmarrje, që është bërë nga dhoma kombëtare avokatisë, të jetë një reflektim që kjo hartë e re gjyqësore të mos miratohet. Avokatët janë bashkuar, janë unison në mbrojtje të interesave të qytetarit, si gjithmonë edhe para gjykatës tashmë edhe para institucioneve të tjera shtetërore, deri në reflektim për mosmiratimin e hartës së regjisore, ne do bojkotojmë edhe masat e sigurimit në vimësi nëse nuk do të dëgjohemi me bojkotin e parë të njoftuar që fillon sot deri me datën 17. Ne do bojkotojmë edhe në vimësi. Unë do të shpreh faktin që kjo grev organizohet nga avokat, po në fakt është një shërbim të misionit që kemi ne si avokat për të mbrojtë drejtat e qytetarëve, të cilat cënohen rënd. Duke nisur nga fakti që do të vinë nga malësia e madhe, nga Reçi, niset makina e policisë nga Reçi, shkojnë në apel në Tiranë, është diçka e pamundur, me një rrugë, shtohen aksidentet, burim aksidentesh, ne kemi rrugën një herë dhe dërgojmë gjithë dheriun në Tiranë në gjyq. Kjo situata duhet të kuptohet, nuk është grev thjesht, nuk është avokatëve, është avokatëve për qytetarët. E provuam me një gjykatë administrative të apelit për gjithë territorin e Shqipërisë, ku në këto momente që ne fillojmë bojkotin, kena dosje të vitit 2016 në vazhdim, të cilat nuk janë marrë në shqyrtim ala. Pra një drejtësi dhe një vendim i vonuar, është drejtësi e mohuar për qytetarët. Sa herë jemi mbledhur për këtë arsye, pra për thjesht për hartën e re gjyqësore, por në vazhdim do të kemi edhe problematika tjera për sa i përket paketave fiskale dhe ndryshimeve fiskale që janë propozuar të ndodhin për profesorët e lira ku përfshihen edhe e profesioni avokatit. Kësisoj, duke qenë një pasiguri po thuj totale juridike, duke ndryshuar ligjet nga një herë në 6 muaj, edhe ne kemi të vështirë të orientohemi me pagesa që do të kryen qytetarët, klientët që ne mbrojmë, po protestat do të jetë për këtë arsye, për ngritjen e tarifave, pra për çmimet të cilat në përfundim janë në korrist të qytetarit dhe të atyre që ne mbrojmë. Sipas avokatëve, harta e re gjyqësore shton kostot e qytetarve, kostot e avokatëve, cënon aksesin në drejtësi dhe shkel nenin 6 të Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut, për shkak se një drejtësi e vonuar është një drejtësi e mohuar.